Kërkesa Serbisë për të me arrestuar erdhi me qëllim që të prish imazhin e Kosovës pas një prezantimi të suksesshëm dhe dinjitos të saj si shtet i ri. Kështu tha ish-kryeministri i Kosovës Agim Çeku një ditë pas kthimit nga Kartagjena, Kolumbisë, ku përballet me një përvojtje pakëndshme, pasi Beogradi insistoi që autoritetet e atjeshme të arrestojnë atë. Autoritetet kolumbiane më kanë thonë që kërkesa e Serbisë nuk i bën përshtypje as pak dhe unë më të vazhdoj me agendën time ashtu siç e kam pas. Por kur ka ardhur kërkesa e Interpolit, atëherë e kam pas janë shqetësu dhe kanë kërkuar që unë të largohem sa më shpejt në 24 orëve nga Kolumbia. Çeku sqaroi arsyet e vizitës në Kolumbi si ish komandanti përgjithshëm i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, duke folur si për pritjen ashtu dhe për incidentin në të cilin sipas tij vendi Nikoqir ka qenë nën presion shumë të madh. Qeveria kolumbiane më kanë ftuar vetë, kam qenë i ftuar i tyre, më kanë trajtuar mirë dhe gjithkohën ju ka ardhur keq pse kjo ka ndodhur, por kanë për shkak të respekti, për shkak të bashkëpunimit me Interpolin, kanë qenë të detyruar ta mbanin këtë vendim. Ai falendroi qeverinë e Kosovës dhe miqtë ndërkombëtar për interesin që kanë treguar ndaj rastit të tij, por kërkoi nga ata që të sqarojnë më mirë gjërat me Interpolin në mënyrë që qytetarët e Kosovës të mos kenë të lasha në të ardhmen me fletë arreste të Serbisë.